Dashuria pejgamberit Allahut, ashpresh se do të rinë gjallë të gjithë ata që e dojnë pejgamberin Allahut ditën e kiamet. A një njeri të pejgamberi Allahut dhe Enes ibn Malik thotë, nuk kemi pas gëzim më të madh në Medinë pas ardhjes pejgamberit Allahut të Medinë se sa ditën kur pejgamberi Allahut kur na i kanë transmetuar këtë hadith. Ten hadith, hadithin që e transmeton Imam Bukhariu. Gëzimi më i madh në Medinë ka qenë kur vesh të shokëve të pejgamberit të Allahut kanë dëgjuar këtë hadith që transmeton Imam Bukhariu, transmeton dhe Imam Muslimi sahihun e tij. Erë një gjallëç dhe e pyet pejgamberin e Allahut dhe i thot kur do të bëhet kiamet? Kur do ndodhë katastrofë? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa madha adatta la?" Ti o ti cili je kurreshtar të dish kur ndodh kiamet? Çfarë ke pregatit për ditën e kiamet? Tha vallahi nuk kam pregatit shumë vepra, mirë po e kam pregatit vetëm një element të fesë, vetëm një shtil prej shtilave të fesë. E du Allah dhe e du pe nga merin e Allah. Të të thot e du Allah dhe pe nga merin e Allah të ma shumë se vetën tim. Ta pe nga meri Allah të ju bathul mërë u ma men ahab. Rinjallën ditën e kiametit njeri me atë që e ka dosht. Tha Enes ibn Malik, gjdo njoni prej neve nuk pretendon se i ka punë si Ebu Bekri dhe Omeri, mirë po ne e dojmë pe nga merin e Allah, e dojmë Ebu Bekrin dhe Omerin, shpresojmë të rinjallëmi me tonë ditën e kiametit. Pra lusim Allah në zogjel që Allah të në banë nga ata që rinjallën në grupën e nderuar të pe nga merit Allah dhe shokve të pe nga merit Allah si Ebu Bekri dhe Omeri.